está haciendo acá? Tira este tren que trae. Estamos aquí para que esté todo dulce. Fazer. Evet, kapılıyor. Vlazën motra, faleminderit të prekrajen, të bajmë një minut heftje dhe viktimave, se edhe sot është ditë zije. Nëse ka mundësi me ujë krejt të
tregojmë shenjë respekti, faleminderit. Një minutë, faleminderit. Gjeta, mene mi vajtë së kajtë. Fatë. Lëvdi! Lëvdi! Faleminderit për përkrahjen. Inshallah kjo është e fundit, më që nuk bindove të tavës. Ju faleminderit për shëqatës i posë dhe balistat. Faleminderit për ndana në përshkotit.